Së rishë cënohet siguria e nxënësve. Thika dhe revole konfiskohen nga policia në shkollat e komunës së Ferizajt. Ngritën shqetësime dhe kërkesa për siguri në institucionet arsimore. Dhuna në mes të nxënësve në shkollat e Kosovës po vazhdon të mbetet një fenomen shqetësues. Organizatat dhe njësit e arsimit fajsojnë institucionet përgjegjëse për këto raste. Në Kosovë nuk kemi një sistem të fragmentuar të ofrimit të shërbimeve për dhunë, ende dhe më thonë shërbimet arsimore, shërbimet sociale dhe shëndetësore nuk janë të integruara, për këto arsye edhe rritja numrit të dhunës në shkolla është në rritje, sepse fillimisht në duhet përmend që në shkolla nuk ka dhe psikolog të mjaftushëm, ku ka raste kur një psikolog punon në më shumë se një shkollë, dhe më thënë në dy apo tri shkolla ndohet me një psikolog, dhe kjo nuk është në proporcion me numrin e nxënësve dhe një shkollë. Mungesa një psikologu, mungesa një profesionisti, pedagogu, punëtori social, e kështu me radhë, të gjitha këto bashkë bëjnë që sistemi të dështoj. Personi që institucionet tona e kanë të obligueshme konformizimit që të kenë një përkushtim më të madh kashi raseve të dhunës. Unë rikujtoj që dhuna vazhdon të jetë prezente për shkak të neglijencës institucionale. Pra, po sikur të kishëm një institucion të shkollës, drejtori komunale atje, por edhe një qeverisje qendrore më të përkushtuar dhe më të vullnetshme, në bindjen time rastet e dhunës do të ishin shumë më minimale. Ndërsa jeton Demi nga këshilli i prindërve, bëri thirrje për më shumë përgjegjësi nga subjektet e përfshira në sistemin arsimor në mënyrë që të rritet siguria në shkolla dhe rreth tyre. Aktualisht, shumica e shkollave të Prishtinës, në mos të gjitha, nuk kanë psikolog gjatë gjithë kohës në institucione. Janë disa të cilët angazhohen me orar të caktuar ose si pas ditëve me një lloj rotacioni në përshkolla. Rrëdhëmisht kjo mungis sjell që të kemi vështërsi në menaxhimin e rasteve të ndryshme që paraqiten në shkollat e Prishtinës. Sidomos pas pandemis kemi një shfaqje të shtuar të rasteve edhe të dhunës deri diku, që janë raportuar edhe në polici me qindra raste, godi 300 raste janë raportuar në polici vetëm këtë 5 mujor të këti viti. Andaj situata është brengosëse dhe shpresojmë që do të kemi masa shtes në çështjen e sigurisë të përgjithësi, por duke pasur psikolog e pedagog në përshkolla, besojmë që do të ndihmonte në këtë proces. Në Ministrinë e Arsimit në një përgjigje me shkrim thanë se do të ketë koordinim ndër institucional për sigurim në shkolla. Është iniciuar themelimi i forumit nacional për përcjelljen e vazhdueshme të situatës së sigurisë, rritjes së mirëqenies dhe zhvillimit të shëndetshëm në institucionet arsimore dhe aftësuese para universitare. Do të ketë bashkërendim ndër institucional e shumë palësh për zbatim të politikave të sigurisë, parandalimit të dhunës, mbrojtjes së fëmijëve, ngritjes së mirëqenies dhe zhvillimit të shëndetshëm të tyre. Si pas policisë së Kosovës, vetëm në 5 muajt e parë të vitit 2022, janë raportuar 288 raste të ndryshme të dhunës në shkolla. Këshilli i Evropës ende nuk ka përgjigje për aplikimin e Kosovës. Të gjitha vonesat konsiderohen burokratike. A ka mjaftueshëm vota për pranim të Kosovës në Këshillin e Evropës? Analisti politik Gazmi Raci thotë se Kosova nuk mund të mbetet peng i askujt në Bashkimin Evropian për të pritur momentumin e duhur për antarësim në Këshillin e Evropës. Momentumi ishte që ne të aplikojmë për antarësim Këshillin e Evropës. Tash mbetet të shihet në procedurat e brendshme burokratike që i ka Këshilli i Evropës. Andaj Kosova nuk mund të mbetet peng i askujt në Bashkimin Evropian për të pritur ndonjë momentum, se kurrë ai momentum nuk mund të arrihet në një situatë në cilën jemi, tu pas parasysh krizën edhe luftën që kemi në Ukrainë. Mirë po, drejtori i Institutit EPIK, Demos Shasha, thotë se avancimi i Kosovës në skenën ndërkombëtare është i lidhur me dialogun me Serbinë. Vendet kyçe të BE-s kanë mbështetur aplikacionin tonë. Pra, këte kanë konfirmuar qartë si Gjermania, Ndërtria e Bashkuar. Franca ka konfirmuar, megjithëse Franca kanë nënvizuar ndërlidhjen me dialogun. Dhe këtu besoj duhet jetë vëmendja institucioneve tona. Pra, në sytë partnerëve tonë evropian,
por edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çdo avancim i ynë, çdo avancim i ynë në skenën ndërkombëtare është i lidhur me dialogun. Ditë më parë, raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, tha se qeveria e Kosovës është dashur të presë për të siguruar se ka shumicën e nevojshme për antarësim në Këshillë të Evropës. Ndonë se shumë njerëz mbështesin aplikimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, të gjitha ata këshilluan qeverin që të presë për të dorëzuar aplikacionin, për të siguruar se ekziston shumica e votave në këshill për para aplikimit. Pak a shumë këtë than të gjithë partnerët ndërkombëtar. Kosova ka aplikuar për antarësim në Këshill të Evropës më 12 maj të këti viti, por nuk ishte përfshirë në rendite të Komitetit të Ministrave të Këshillit të Evropës që ishte mbajtur më 20 maj. Tashmë shpresat për shqyrtim të aplikacionit janë për mbledhjen e radhës që do të mbahet vitin e ardhshëm. Kosova deri në fund të këtij viti do të aplikoj për statusin e vendit kandidat për Bashkimin Evropian. Ky hap nga njohës të integrimeve evropiane dhe shoqëria civile po shihet si i ngutshëm. Njohësi i integrimeve evropiane, Avni Mazreku, vlerëson se Kosova fillimisht duhet të përqendrohet në arritjen e 5 njohjeve nga shtetet e BE-s e më pas të aplikoj për antarësim në Bashkimin Evropian. Mendoj që është gabim në renditjen e hapave që ka duhet me Kosova. Çështi kritike për Kosovën vazhdon çështja, domethënë çështi kyçe, që në fakt e dekompozon raportin apo marrëdhëniet me diskutues të Bashkimit Evropian, është çështja e mungesës së njohjeve nga 5 shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Edhe nëse Kosova e kryen, themi, aplikimin për statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian, siç është deklaruar nga leadershipi institucional i Kosovës, kjo nuk i sjell asgjë Kosovës për shkakun se konfirmimi, përkatësisht marrja vendimit politik për dhënien e statusit të vendit kandidat të Kosovës nuk mund të ndodhë pa ndodhjen e njohjeve nga këto 5 shtete anëtare të Bashkimit Evropian. Prandaj Kosova përpara se të trumpetoj, themi, për dërgimin e aplikimit në Bashkimin Evropian, duhet me u fokusu në arritjen e këtyre 5 njohjeve të munduara. Edhe në Institutin Demokratik të Kosovës thonë se mosnjohja e Kosovës nga 5 vendet anëtare të BE-s përbën problem për dhënien e statusit të kandidatit për BE. Kosova besoj është e gatshme sa i përket aspekteve teknike të parafrimit me Bashkimin Evropian, por problematike mbetet gjithmonë çështja e mosnjohjes nga 5 vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Pa pasur një ndryshim të pozicionit të tyre ndaj Kosovës, do të jetë vështirë që Kosovës t'i ofrohet çoft statusi i kandidatit apo të lëvizë përpara në proceset integruese. Megjithatë, unë besoj që është mirë që Kosova të aplikojë për ta provuar, them ashtu, dhe për ta testuar BE-n se sa është e gatshme BE-ja që t'i ofrojë Kosovës statusin e kandidatit. Në grupin për studime juridike dhe politike, konsiderojnë se pa përmbushjen e agendës evropiane dhe pas zbatimin e planit kombëtar për stabilizim asociim, aplikimi i Kosovës për antarësim në BE do të ishte jo serios. Do të shihet se deri në momentin e aplikimit a ka performuar Kosova mirë në zbatimin e planit kombëtar të stabilizim asociimit, a i ka përmbushur kriteret e agjendës evropiane për zhvillim, si kanë shkuar këto procese të reformave, që edhe aplikimi kur të bëhet të jetë më serioz dhe të mos jetë vetëm sa për sy e faqe. Më besoj që aplikimi në këtë moment është më shumë një lloj simbolike dhe një lloj përkushtimi që dëshirojmë të jemi pjesë të BE-s, pasi që procesi zgjerimit të Bashkimit Evropian kundrejt shteteve të Bashkimit, shteteve të Ballkanit Perëndimor, pak a shumë është një lloj ndjecie dhe nuk ka përparim për edhe shtetet që janë më para në hapat e antarësimit për Bashkim Evropian. Kryeministri Albin Kurti kohë më parë kishte paralajmëruar se në fund të vitit do të aplikojmë për statusin e kandidatit për antarësim në BE, duke thënë se po punojmë për përmbushjen e reformave të nevojshme për integrim në Bashkimin Evropian. Kandidatit në Bashkimin Evropian, ku planifikojmë të aplikojmë në fund të këtij viti.
Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, në kuadër të vizitës në Tajland, mori pjesë në një forum diskutimi me bizneset, në cilin janë shpalosur mundësit e tërheqjes së investitorve nga ky shtet, si dhe rritja e shkëmbimeve tregtare në mes të dy vendeve. Përmendja asetin kryesor të shtetit të Kosovës, moshën e re të popullsisë dhe shkollimin e tyre, gjë që i bën të gatshëm për tregun e punës. Presidentja Osmani ftoi bizneset e Tajlandes për një vizitë në Kosovë, duke vënë pa mundësit e shumta për investitor të huaj. Disa nga bizneset pjesëmarrëse në forum kanë shfaqur interesim për mundësinë e investimeve në Kosovë. Gjatë të takimit me kryetarët dhe nënkryetarët e komunave, kryeministri Albin Kurti u përqendrua në sundimin e ligjit dhe respektimin e të drejtave të njeriut. Kryeministri Kurti theksoi se sistemi drejtësisë duhet të siguroj e të përkujdeset për aplikim të gjithë monshëm të rendit e të ligjit. Prandaj është për të drejtësia është njërin nga prioritetet. Ai u përqendrua në opinionet e Komisionit të Venecias dhe në reformën e hartuar nga ana e qeverisë së tij. Siç ofton zyra e kryeministrit, kryetarët dhe nënkryetarët e komunave vunë duke sfidat dhe problemet që hasin gjatë zbatimit të ligjit, projektet e ndryshme me organizata jo qeveritare dhe ambasadat e huaja për përmirësimin e kushteve për komunitetet pakic, nevojen për reforma administrative, problemet me mungesën e noterve në për komuna e të tjera. Remitancat burim financiar me pesh për shumë familje në Kosovë. Këto para janë infuzion edhe për bizneset e këto shme. Mërgjimtarët në 4 muajt e parë të këti viti dërguan në Kosovë mbi 350 milion euro. Në dhomën e tregtisë dhe industrisë të Kosovës, parashikojnë se do të ketë zvoglim të parave të dërguara nga mërgata për shkak të krizës financiare. Por vlerësojnë se ato do të kenë ndikim pozitiv për ekonominë dhe vendin në këtë kohë. Po të kurë do të kemi në të gjitha shtetet, mund edhe të shtetet e Evropës edhe to. Ne po besojmë dhe kemi dëshirë që të kemi numër sa më të madh të diasporës që të vinë, sepse ndikojnë drejt për drejt në mirëqenien tonë të përgjithshme. Po besojmë që do të ketë, edhe meqenëse edhe ata janë duke u përballur me situata të njëjta, më thonë se kjo është krizë botërore. Edhe kjo do të ndikoj pozitivisht, por kjo është e përkashme, sepse kjo është gjatë 1-2 muaj dhe në 3 muaj maksimum. Edhe profesori universitar i ekonomis, Nagib Skënderi, thotë se do të ishte e natyrshme të ketë të hyra më të pakta nga mërgata, krahasuar me vitin e kaluar për shkak të krizës financiare globale të shkaktuar nga sulmet ruse në Ukrainë. Gjithashtu do të ishte kushtimisht normale të ketë një hyrë më vogël krahasuar me vitin e kaluar, nga fakti që e theksova edhe më herët, sepse vitin e kaluar kishim një ardhje masive të diasporës në Kosovë, kurse këtë vit kushtimisht është një ardhje normale për të tjetë, edhe prandaj edhe shpenzimet të cilat ata do të bënë Kosovë, ndoshta në aspektin financiar do të jenë më të larta për shkak të çmimeve të cilat janë ngritë në konsumin e përgjithshëm. Mirë po, nga ana tjetër, shpenzim në thojë zakon substancial nuk do të ketë, sepse ato para nuk e kanë tjetër vlerë si kishin vitin e kaluar. Në Bankën Qendrore të Kosovës bën të ditur se rritja e parave të dërguara nga mërgata në Kosovë këtë vit pritet të jetë më ngadalshme krahasuar me vitin e kaluar, kur ishte shënuar rritje 17.7%. Deri në muajin prill të këtij viti, vlera e remitencave ka arritur në shumën 351.5 milion euro, apo një rritje vjetore 5.4%. Për të gjithë vitin, remitencat pritet të arrijnë nivelin prej 1.22 miliard euro, që do të korrespondojnë me një rritje vjetore prej rreth 6%. Numri bashkëdhëtarëve që kanë hyrë në Kosovë më 2021 vlerësohet të jetë mbi 1.5 milion.
Në Kosovë, në 24 orët e fundit, nuk u regjistrua asnjë rast i vdekjes nga koronavirusi, ndërsa nga 326 të testuar, dolën 49 të infektuar, bëri të ditur Ministria e Shëndetësisë. Tani janë 213 raste aktive, u shëruan edhe 25 qytetarë. Në 24 orët e fundit, janë dhënë 66 doza të vaksinës kundër COVID-19. Deri më sot, mbi 823.000 qytetarë janë vaksinuar me dozën e dytë, ndërse janë dhënë mbi 103.000 doza përforcuese dhe doza të treta të vaksinës kundër COVID-19. Gratë çdo ditë e më shumë dëshmojnë suksesin e tyre në biznesen nga më të ndryshmet. Kohët e fundit, qindra gra kanë gjetur punë edhe në prodhimin e mobiljeve. Të arriturat e grave jemi mësuar t'i shojmë në fushat të ndryshme, por së fundi po i shojmë edhe në prodhimin e drurit. Jo më këtë thuet se gratë i adali në çdo gjë. Unë punoj këtu në që një kohë të gjatë, jam ambientu shumë mirë, si me makina në cence, po ashtu edhe stafi është shumë profesional. Ne punojmë që një kohë mjaftë të gjatë, jemi ambientuar mjaftë mirë, jemi me kushte shumë përshtatshme dhe me stafin profesionalist të fabrikës. Driton Gashi ka të punësuara 400 gra, premtoj se do t'jetë krau i djath i kësaj gjinie. Po na duke e dit që femnat me inteligencën e tyre, me vigjilencën e tyre dhe me aftësitë që i kanë, na jena mundu që edhe në përpunimin e drurit, edhe në prodhimin e mobilet me qenë t'i kuadrune. Vizitat që na i kemi po në shtetet tjera, si në Gjermani, në Zvicë, në shtetet tjera europiane, na kemi po që fokusin më të madh, domethënë prodhimin e mobilëve dhe pozitën më të madhe ose punën më të madhe që e bëjnë gratë. Sot këto gra janë shëndruar në storje inspirimi, duke treguar se gjinia nuk e përcakton rolin në shoqëri, është puna ajo që i jap kaje gjithë kësaj. Shikues të nderuar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion ton informativ. Për më shumë informacione, klikoni edhe në portalin ton rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, natën e mirë.